Hey, Bechime, ne mărturisesc. Deci, i-am făcut rândul ăsta în acasă, fix în acasă, păr nu cum unde am tășit într-o gjatë. Mirë, edhe pse nuk ka një riente, sepse jenë mësua që unë futem 10 minuta me vanes, ju bekoj fort, me i mërtejezësit, do të qëndroj shumë pak minuta, mami, sepse... Mami! Kam për të shkojnë në një mami, kontore. Mami, dhe... Mami, no, mami! Ju bekoj fort, juve faqen, më të arketin që e ka në për të faqen. Jo, kërkoj shumë falje. Mirë, sot do të flasim për një tjetër femër, Ana, Bekime në emër tjetësit. Pra, herën e kaluar folëm për Ruthin, për vjerën e saj, folëm për një vjerë që respektoj të drejtat e nuseve dhe folëm për një nuse që ishte shumë e përëndishme, shumë e bekuar dhe i qëndroj pranë vjerës e saj edhe pse të dyja ishin të veja. Sot do të flasim për një tjetër femër e cila është Ana. Folëm për një tjetër, do të flasim për një tjetër femër që është Ana, ajo nuk bënte fëmijë. Dhe Ana ja kërkoi Perëndis një fëmijë, ajo ju lut Perëndis që të kishte një fëmijë, Bekime motë Xhevahire, që të kishte një fëmijë, edhe Perëndia i dhuroi Samuelin. Pra po flasim për profetin Samuel. Mami, yeah. Mami, with your phone here. Okay. Po flasim për profetin Mami, Samuel. Okay, Stephanie. Okay, here is your phone. Perëndia ja plotësoi dëshirën, i dha profetin Samuel dhe Ana në shenjë respekti, sepse ishte shumë falënderuese për djalin që kishte marrë. Premtoi që do t'ja jepte Samuelin. Premtoi që do t'ja jepte Samuelin të shërbente në tempull. Samueli shërbeu në tempull, atje ndodhi një prift i verbër Elia, dhe teksa Bekime të gjithë. Stefani. Është ky momenti e mirë, lutuni për mua. Në emër të Jezusit, unë bekoj shumë vajzën time dhe ajo qëndron me burrin tim dhe thyej çdo lloj mallkimi. Në emër të Jezusit. Bekim më mirë dita valla Ilir. Pra po flisnim për profetin Samuel, i cili është rritur dhe ka shërbyer në kish dhe shërbente priftit Elia, i cili ishte i verbër. Ai madje flinte aty një mbrëmje, ai një natë teksa flinte, dëgjoj që një zë që po e thëriste dhe a i mendoj që ishte Elia dhe shkoj u prezentu, po ja ku jam, por Elia i thot që nuk isha unë, në përgjumë nuk isha unë dhe pasi kjo gjithë ndodhi 3 herë dhe Elia tha që pasi ndodhi 2 herë, Elia i tha nëse do të ndodhë edhe një herë të tretë, atëherë është Zoti që po të thërret dhe ti thuaj po Zoti ja ku jam. Dhe Samueli ashtu bëri, kur dëgjoj për herë të tretë zërin i tha po Zoti ja ku jam dhe Zoti thasha, a mund të shërbesh ti, popullit tim, popullit duke i dërguar në mënyrë besnike mesazhet që unë të jap ty? Po, tha Samueli dhe ai shërbeu Zotit deri sa u plak. Pra, mori mesazhet nga Perëndia dhe ja dha njerëzve. Bekime motër mimoza. Çfarë shikojmë te kjo pjesë dhe ku e kemi këtë pjesë? Te profeti Samuel. Të shofim pra pjesa për ku do të shikojnë të rriturit dhe ku do të shikojnë fëmijët.
Gjithmonë kur përgatis shumë pika që Zoti më dhëheshë unë t'ja them juve, do të dalë diçka. Edhe sot është një konferencë, unë nuk mund të futesha më përpara me mendime se mund të ishte ndonjë motor tjetër. A voice in the night. Të rriturit do të shikoni në Bibël 1 Samueli kapitulli 1 dhe gjithashtu kapitulli 2 vargu 11 dhe kapitulli 3. Ndërsa Hannah was sad because she had no children. Për fëmijët pa e përshet Ani. And God gave her a son, Samuel. She was very grateful, so she gave Samuel to God to serve him. Hannah was sad because she had no children. She prayed, and God gave her a son, Samuel. She was very grateful, so she gave Samuel to God to serve him. Te faqja e parë, kemi Ana, e cila ishte e mërzitur, sepse nuk ishte fëmi. Ashtu si që është të femër që dhe është e martuar dhe sot nuk ka fëmi. Por, kuj duhet t'ja kërkojmë? Biblia në thot t'ja kërkojmë Zotit, me besim të plot, mas një lloj dyshime. Edhe Zotit ja dha Samuelin, kështu që ajo ishte falenderues. Në këtu mësëm që duhet të jemi falenderues. She was very grateful. Ajo ishte shumë falenderuese. Duhet të jemi shumë falenderues Zotit për gjithë shka që kemi, për gjithë shka, sepse të kërkojmë vullnetin e Zotit në jetën tonë. Dhe so she gave Samuel to God to serve him. Kështu që ajo ja dha bekime, bekime ja dha Samuelin, Zotit që t'i shërbente Zotit. Hannah left her little boy at the tabernacle with Eli, the priest. Samuel helped old blind Eli. He even slept in the tabernacle while Eli slept in a room nearby. Okay. E ku do të shërbente, ku do të shërbente Zotit? Samueli sigurisht që do të shërbente në tempull. Atë kohë përpara ardhjes së Jezusit, ishte tempulli vendi i shenjtë ku shërbej Zotit. Me ardhjen e Jezusit tek Mateu na thuhet që është një tempull më i shenjtë se tempulli i kohës së Mojsiut. Pra Jezusi Krishti tashmë është tempulli. Ne që mbledhemi në emër të Jezusit dhe jemi në një mendje, në një frymë, në një zemër, pa përçarje ndër veti, pra them kështu gjegërisht, pa përçarje në pa qëllime përçarëse, atëherë ne jemi tempulli i Zotit. Kurse atë kohë tempulli ishte një vend ku shërbehej dhe kishte një prift ku luteshin dhe shërbenin Perëndis. Atëherë Anna left her little boy at the tabernacle with Eli, the priest. Ana e la djalin e vogël në tabernaklo. Tabernakl është tempull. Në italisht tabernaklo është tempull. Me Elian, i cili ishte një prift i verbër. Samuel helped old blind Elia. Samueli ndihmoi të moshuarin e verbër Elian. He even slept in the tabernacle while Elia slept in a room nearby. Ai madje i von madje, ai madje flinte në tabernakull, ndërsa Elia flinte në një dhom aty pranë, nearby, do të thot aty pranë. Në këtë faqe neve mësojmë që Ana e mbajti fjalën, i premtoi Zotit që do ta lërtë edhe la djalin në tempull. Mësuam që aty ishte Elia dhe ishte një i verbër, pra ne të krishterët, ashtu si dhe shoqëria civile, duhet të mendojnë se çfarë pune, çfarë profesioni mund të bëjë një i verbër. Një i verbër mund të jetë një prift shumë i mirë, na tregon Bibla, që ishte Eliaj. Mund të jetë një prift shumë i mirë, sepse nëse ne të tjerët kemi mundësinë, edhe ka shumë të verbër, besomëni, unë njoh shumë mirë, të cilët e njohin Biblën shumë mirë dhe janë shumë të perëndishëm, jetojnë në frymën e shenjtë. Mirë po, ashtu si dhe në botë, edhe në kishë nuk mendohet për këtë pjesë, nuk mendohet që një i verbër mund të bëjë rolin e priftit, sepse ai nuk ka mundësi tjetër, nuk ka sësi të punoj gjetkë. Atëherë, Samueli e ndihmoi të priftin e verbër, madje ai flinte në tempull, ndërsa Elia flinte në dhomën aty pranë
Pra shikojmë Samuelin që qyri vogël ishte i perëndishëm, a i ndimonte një prift të verbër dhe flitë në tempull. Kalojmë tek pjesa tjetër. One night, Samuel heard someone call his name. He got up and ran to Eliai. Here I am, he said. I didn't call you. Eliai grunted, go back to bed. Një natë, Samueli dëgjoi një zë që po e thirrte. He got up, ai u ngrit, and ran to Eliai, dhe shkoi tek Eliai. Here I am, ja ku jam. Pra edhe në përgjumë ai ngrihet sepse Zoti na kërkon të jemi të perëndishëm, të përulur, shërbyes, të mirë, të respektuoshëm, të respektojmë të moshuarit, të verbërit. Pra, me që po më ndihni të rritur edhe fëmijë, uroj që të përfitoni sa më shumë nga fjala e Zotit sot. I didn't call you, Elia granted. Granted, tha në përgjumë. Kur granted, grant, do të thot edhe gumëzhin, por granted, tha në përgjumë. Unë nuk të thjera, tha Elia, go back to bed. Ktheu në shtrat, go back to bed. Samuel crept back to bed. He heard his name again. Samuel ran back to Eliai. Here I am, he said. I didn't call you, Elia sighed, sleepily. Go back to bed. Samueli u kthye sërish në shtrat. Ai dëgjoi sërish një zë që po e thërriste. Samueli vrapoi sërish tek Elia. Here I am, ja ku jam, thaj, he said. Nuk të kam thirrur. Elia sighed sleepily. Po shpëriti në përgjumë. Sajt, mori frima, nuk të kam thirrur. Go back to bed, ktheu në shtrat. After Samuel heard the voice a third time, Elia said, it was the Lord. If he calls again, said Elia, say, speak, Lord, your servant is listening. So Samuel did. After Samuel heard the voice, pasi Samueli dëgjoi zërin, Elia i tha që ishte Zoti. Elia said it was the Lord. Elia i tha që është Zoti. If he calls again, nëse ai të thirrë sërish, tha Elia, say, speak, Lord. Thuaj, më fal Zot. Your servant is listening. Shërbëtori yt është duke të dëgjuar. So Samuel did. Kështu Samueli tha. Elia i mësoi Samuelin që nëse do të thërras edhe një herë, ti do të thuash, speak Lord, your servant is listening. Shërbëtori yt është duke të dëgjuar. Shumë njerëz në ditën e sotme thonë që kanë folur me Zotin, kanë dëgjuar Zotin, por duhet të dim gjithashtu që armiku i Zotit, që ne tashmë e dim, është djalli që ne gjithashtu e urrejmë me një urrejtje të përsosur, si që thotë psalmi, dhe i themi shporu Satana, me gjitha gjendët e tu nga jeta jonë në emër të Jezusit, ai gjithashtu mund, ai e di Biblën përmendësh dhe mund të aktroj, mund të, por ne dallojmë frymrat, ne kur jemi të perëndishëm, bëjmë atë që Krishti thot, pra kemi marrë barrën e Krishtit, dhe të marrësh barrën e Krishtit, nuk do të thot të marrësh një krysh, të vish në kish, të bësh, të thuash ca lutje, edhe pas të thua, jo, të bësh një jetë të perëndishme, si pas u dhëzimeve të Zotit, ajo që kam thënë herë tjetër, nëse një shofer nuk ndjek regularën e rrugës, por aty ku është për të ecur djathtas, ikën majtas, bën karambol. Kështu jemi edhe ne. Nëse ne nuk do të ndjekim atë që Jezusi na ka thënë, atë që Bibla na thot, sigurisht që do të bëjmë shumë karambole në jetë, kur mos qoftë kështu. Ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe ta mbajmë me shumë nder dhe respekt kryqin që Zoti na ka dhënë dhe të lëmë të gjitha barrat tona Zotit dhe kur themi ti lëm në të vërtetë. Ashtu siç po thoja në këtë pjesë, Samueli dëgjoi për herë të tretë zërin e Zotit. Gjithashtu, ajo që unë mësova, kur unë kam parë, domethënë,
Kur mama është faqur Jezusi, kam kontaktu motër Alketën dhe ajo më ka thënë që thuaj shporu satana në emër të Jezusit dhe thuaj unë shpall gjakun e Krishtit. Dhe unë kam thënë këtë gjë tre herë dhe herën e tretë ajo u shfaq më qartë. Ishte shumë qartë. Dhe unë kam thënë, në emër të Jezus Krishtit dil nga kjo shtëpi. Nëse ti nuk je Zoti, nëse ti nuk je Jezusi, dil nga kjo dhomë, nga kjo shtëpi, në emër të Jezusit. Pasi unë kam thënë tre herë, ishte shumë interesante sepse unë doja të bëj fotografi dhe nuk i bëja dot fotografi sepse thoja po si t'ja vërtetoj. Njerëzve që unë dua me ja vërtetu. Dhe nuk bë, unë e shikoja qartë, doja të bëj fotografi dhe nuk e bëja dot. Dhe pastaj jam ulur në gjyrë kur kam thënë herën e tretë kështu kam thënë, "Perëndi, të përgjyrohem, të bëj një fotografi, nuk do ta postoj, vetëm ta bëj një fotografi t'ia tregoj burrit të tij." Edhe t'ia them motër Alketës dhe ishte shumë e vështirë, është kapur pak, domethënë. Por gjithmonë duhet të themi shporë satana në emër të Jezusit, edhe jo ti besojmë këto gjëra kështu, shpallim gjakun e Krishtit edhe në edhe ëndrat, sepse jo gjithmonë ëndrat janë nga Zoti. Ne duhet të bëjmë një jetë të perëndishme, duhet të lutemi në darkë kur flenim gjumë, edhe duhet ta lajmë gjumin në ëndrat tona me gjakun e Krishtit. Por kur themi të lajmë gjakun e Krishtit, të flenim pa mëkate, të pendohemi për mëkate, dhe mëkatet nuk lahen nëse ti thu, Zot kam gabuar, po të pendohesh thellë për ato mëkate, të pendohesh thellë. Ne e dim që të gjon pa gëzori, kur bën të pa gëzimet, thoshte, mbretëria e qiellit po vjen, pendohu. Pra duhet të pendosh dhe të mos i përsërisësh, pendosh aq fort, sa që mos t'jek me e mundur përsëritja. Dhe tani, këtu pra pam që Samueli dëgjoj për herë të tretë zërin e Zotit. Samuel, God said, "Can you be my prophet and pass my words faithfully on to my people?" Samuel, a mund të jesh ti profeti im dhe ti dërgosh fjalët me besnikëri në njerëzit e mi? My words faithfully on to my people. Ti dërgosh fjalët me besnikëri të njerëzit e mi. I can. Unë mundem, said Samuel, tha Samueli. And he did, dhe i e bëri këtë gjë. Until he was an old man, derisa ishte një njeri i moshuar. Did God ask Samuel to be a prophet to pass on his messages to his people? Ai kërkoi Zoti Samuelit që të bëhej profeti i tij për të kaluar mesazhet e tij te njerëzit e tij? True, e vërtet. Fëmijët pastaj këtu kanë lojra për të plotësuar me fjalë, për të gjetur kujice, për shembull, pasi keni bërë këtë pjesë që ishte A Voice in the Night, një zë në gjatë natës, këtu keni lojra nga më të ndryshmet, fëmijët, adoleshentët, edhe argëtoheni, edhe mësoni anglishtën dhe Biblën në anglisht. Të rriturit pra lexuat një Samuel, kapitulli 1, kapitulli 2, vargu 11 dhe kapitulli 3. Edhe kështu mbaroi kjo pjesë. Këtu sërish keni aktivitete, plotëso me fjalë, mëso fjalën e Biblës, ke shumë gjëra. Këtu ndryshohet gjuha, language, por nuk e keni në shqip. Mirë. Dhe ja ku jam, nëse kishit ndonjë lutje, sërish për sa i përket lutjes, është ajo që u them gjithmonë, që ju, nëse ti ke pranuar Krishtin në zemrën tënde dhe ke marrë barrën e kryqin apo barrën e Krishtit, ke marrë kryqin dhe po e ndjek Zotin, që do të thotë ti ke marrë fjalën e Zotit dhe je duke ndjekur, je perduar, je pagëzuar, ti aty në kohën tënde personale, gjithçka që të duhet ja kërkon Zotit dhe e merr. Gjithçka që të duhet. Kisha disa pika për të thënë për sot. Një ndër pikat, një, të jemi të perëndishëm, të jemi të perëndishëm, të jemi vërtet në Krishtin, të mos jetojmë në botë, të mos në kuptimin të ne jetojmë në këtë botë, por jo me gjërat e botës, të mos mendojmë si bota, të mos nisemi me mendimet, për shembull, ti bën një gjë të keqe dikujt,
nuk e di se si një i krishte mund ta bëj apo një i krishte. Dhe pastaj kur tjetri të ka falur ose thot po të kam falur, të mendosh që jo nuk më ka falur sepse e mendon si nga vetja. Nëse dikush ti nuk e të ka falur, s'të ka falur, ti do të shikosh drejtimin tënd, ti duhet të falësh. Ti mëso të falësh. Mëso të mos kesh asnjë mërzi. Edhe kërko të shenjtërohesh çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë. Ka momente që ne mendojmë që wow, tashmë unë jam e shenjtë. Shenjtërimi është gjithmonë në vazhdim, kërkon proces, sepse i liku gjithmonë sulmon. Edhe kur ne jemi 100% në drejtsinë tonë, ai përpiqet të gjejë marifete nga më të ndryshme, të krijoj situata nga më të ndryshme, edhe pse nuk të prek ty brënda teje, krijon në rrethin ku ndodhet. Prandaj, në emër të Jezusit, ju do të luteni kudo që të jemi, kudo që të shkelim, në çdo mjedis ku të jemi, ai nuk ka fushi as të na shoh, as të na sulmoj, as të jetë të ketë punë fare me ne në emër të Jezus Krishtit. Ne shpallim gjakun e Krishtit në çdo mjedis ku ne vendodhemi. Amen? Duhet ta thoni këtë gjë. Duhet të shpallni gjakun e Krishtit. Tani, për sa i përket një zemra, sa rëndësishme është zemra e një njeriu. Flitet qindra raste në Bibël për zemrën, se bashku tek pjesët për fëmijë kemi parë për shembull zemrën e faraonit që Zoti e ngurtësoi. Dhe kemi parë zemrën e Mojsiut që Zoti e zgjodhi për shembull, ose Noean, Zoti e zgjodhi për shkak të zemrës së tij, për shkak se ai kishte një zemër të perëndishme, të zbutur për të pranuar, për të bindur fjalës së Zotit. Po të shikojmë tek Mojsiu, ai ishte kaq shumë i perëndishëm sa Zoti fliste drejt për së drejti me të. Dhe ishte kaq shumë i perëndishëm sa që ishte dritë. Ai ishte kishte një fytyrë që ndriçonte, sepse Zoti e kishte ndriçuar atë. Por edhe pse Mojsiu ishte kaq i perëndishëm, edhe pse foli drejt për së drejtë me Zotin, edhe pse ai kishte kaq shumë arsye për t'u ndjekur, për t'u dëgjuar nga njerëzit e tij, sërish shumë herë ato e kundërshtonin. Edhe pse e pa me sytë e tyre që deti u hap, kaluan në tokë të thatë, në krahun tjetër, sërish ato thonin: "Ja, çfarë po bën ky Zoti? Pse na bëri këtë? Më mirë të kishim ngrënë një pjatë qiell atje se sa mbetëm këtu pa ngrënë." Dhe Zoti e hodhi manat nga qielli. Sepse njeriu nuk kishte një zemër të bindur, bindëse. Nuk donte ta pranonte që Zoti na do më shumë se ç'duam ne veten. Edhe se pra a ishte kaq i perëndishëm dhe kishte 1 milion arsye për të ndjekur, njerëzit nuk e ndoqën. Dhe kjo ndodhe me shumë e shumë profet deri para ardhjes së Jezusit. Dhe që zemra jonë të jetë e perëndishme, çfarë duhet të bëjmë ne tani? Ne kemi fatin të kërkojmë Krishtin në zemrën tonë, të themi: "Po Zot, e jam ti në zemrën time." Sepse me kryqëzimin dhe vdekjen e tij, u kryqëzuan dhe mëkatet tona. Në moment që ne kemi pranuar, u kryqëzu njeriu jonë i vjetër, dhe që ne të jetojmë një jetë të re, duhet ta kërkojmë Krishtin, të kërkojmë frymën e shenjtë në zemrën tonë, të themi: "Perëndi, si Zoti na ka porositur, Perëndi, të lutem në emër të Jezusit, dërgo frymën e shenjtë në mua. Kam nevojë për frymën e shenjtë." Por fryma e shenjtë nuk mund të vijë në një zemër të pisët. Fryma e shenjtë kërkon që ti të pastrosh zemrën tënde, dhe ti e pastron zemrën tënde duke u penduar për mëkatet dhe duke adhuruar mëkat dhuruar, duke thënë që unë jam e penduar dhe pranoj Jezus Krishtin me gjakun e Krishtit, lahem dhe pastrohem dhe rilind, pra duke i larë të gjitha mëkatet e tua nëpërmjet gjakut të Krishtit. Dhe në moment që ti ke një zemër të pastër, zemra e pastër nuk duhet të qëndroj bosh, por duhet të marrë frymën e shejt. Sepse nëse ju kujtoj tek Mateo, thot Zoti që si ai njeri që kishte demon brënda, dhe demoni u largua, për shembull, ne lutemi për dikë që ai të çlirohet,
që është i pushtuar ose ajo, të çlirohet dhe demonët largohen. Dhe ne themi këto, ju lidh në shkretë të tjerë, ju lidh në burgjet të përjetësisë, themi këto gjëra. Por nëse ai e gjen zemrën bosh, nëse tek Mateu thuhet kështu fiks, nëse e gjen zemrën bosh, atëherë ai kthehet me 7 të tjerë. Që zema të mos jetë bosh, çfarë duhet të ketë? Frymën e shenjtë. Edhe nëse ka frymën e shenjtë, nuk afrohet dot i keqe. Nuk mund të bëj çdo gjë në distancë, por nuk të bën dot ty. Edhe kur njerëzit e këshin mundohen me të bërë keq, në fakt janë njerëzit e këshin. Njerëzit e pushtuar, Zoti i çlirof, sepse ne i duam të gjithë njerëzit, por nëse zemra është bosh, thot Zoti, që zemra të mos jetë bosh, duhet të ketë frymën e shejt brënda, të ketë Krishtin brënda. Dhe ne Krishtin e kemi brënda me lutje, me përgjërim, me leximin e Biblës, me adhurim, me këndimin e psalmeve. Për shumbull, një ditë të kësa po flisnim, edhe një motra jonë po thoshte që se Zoti ka shumë qef këngët. E thonë po mendoja, Zoti ka qef këngët, pse Zoti ka qef këngët? Sepse kur ne jemi në gëzim, kur ne jemi në këngë, për shumë mua më pëlqen shumë të kërcej valle. Valle, çdo lloj, më pëlqen të kërcej, domethënë. Po sidomos kur jam në këto, kur kërceja në këto muzikën popullore, isha totalisht në gëzim, e eksaltuar, dhe kur je në gëzim, nuk ekziston një gjë e keqe në ty. Dhe kur ti je duke kënduar Zotit, kjo është edhe më shumë, sepse ti tashmë nuk je e gëzuar siç isha unë për një valle. Sepse ai është një gëzim momentit, një argëtim, një dëshirë për të harruar për momentin problemet e ditës, kurse në moment që ti këndon Zotit, këndon psalme Zotit, po adhuron një fuqi supreme, po adhuron atë që të ka kriju, atë se krijove ti vetën tënde, ti je thjesht një krijes, nuk krijove as fëmijët e tu, as burrin tën, asgjë, si e thash, as fëmijët e tu, po nuk e kriju as fëmijët e tu, asgjë, thjesht Zotit të përdori, për të si e trashgjimtar, edhe është trashgjimi e Zotit edhe fëmijët, kështu na thuhet tek psalmi. Pra, ti duhet të shërbesh me shumë për kushtin fëmijëve të tu, sepse është trashgjimi e Zotit. Pra ndaj, është shumë rëndësishme të adhurojmë, të këndojmë, të këndojmë Zotit me të gjitha format, si thot Zotit, me të gjitha llojet e veglave, si të më tërdilja me të darjen, wow, shumë gëzim. Pse? Sepse vetëm atë, në ato momente kur ti je me Zotin, vetëm në ato momente kur ti e ke kërkuar, Zoti është me ty gjithkohon, se normale ne kemi edhe punë, po kur je me Zotin, më falni, kur kërkon Zotin në zemrën tënde, i ligu nuk mund të vinë, nuk e gjen poshtë zemrën tënde, nuk mund të futet më. Pra, brenda duhet jetë fryma e shejtë, sepse ato që u larguan, ato që janë larguar ishin frymra të këqija të djallit, që të mos kthehet më, merr frymën e shejtë brenda vetes, dhe nëse ti jeton në Krishtin, nuk mund të mëkatosh më. Sepse si thot Zoti, kush ka lindur prej Perëndis, nuk mund të mëkatoj. Dhe kur nuk mëkaton, s'ka askush asgjë nuk të bën dot më. Se tashmë ti ke Krishtin. Wow. Më ndodh kjo që tjetër gjë planifikoj për të folur me ju dhe tjetër gjë flet Zotit dhe gjithçka që unë ju thash ishte ajo që Zoti dëshironte t'ju thoshte. Kështu që i themi pak faleminderit Jezus për gjithë fjalën tënde, faleminderit Perëndi që më përdore mua për të thënë këto fjalë. Të dua Zot me gjithë forcën, me gjithë zemrën time. Ju kërkoj ndjesë sa po më telefonua në ato të konferencës. Pra, sot morëm Samuelin kapitulli 1, kapitulli 2, vargu 11, dhe kapitulli 3, të rritur do të lexojnë vetë, të më të veshlit të lexuan, sa e rëndësishme është zemra e njeriut, thamë që Zoti kujt ka dashur ja ka ngurtësuar zemrën, por në këtë kohë, dhe një gjë tjetër që Zoti më solli në dëmen që mbrëm, është që Zoti, që në fillim kur e krijoi Adamin, e krijoi që Adami të sundonte mbi gjithçka dhe të jetonte me vullnet të lirë. E krijoi sipas shembullitës së Zotit të tij dhe të jetonte në vullnet të lirë. Adami e di me çfarë gabimi bëri. E bëri Eva. Edhe ai se
nuk duhet, nuk duhet i binte evës për Zotit. Tani, së shpuna jonë, Zotit i ka falur, ato janë në parajs, kush jemi ne që i gjykojmë. Me ardhjen e Jezus Krishtit, njeriut, ju dha sërish vlera e parë që, Perëndia i kishte thënë. Sërish ju dha mundësia që të rilindi i pastër dhe pa mëkate, të kërkoj falje për të gjitha mëkatet, përfshirë këtu, edhe mëkatin që bëri Kaini, që vrau Abelin. Pra, për të gjitha llojet të mëkateve, të kërkoj falje dhe të ndjehet një i barabart, midis të barabarteve. Prandaj, nëse ti ke vendosur të ndjekësh Jezusin, ke vendosur të jesh në mbretërinë e qiellit, duhet ta lash veten tënde, të kërkosh falje dhe ta lash veten tënde me gjakun e Krishtit, për të gjitha llojet e mëkateve dhe mos kesh asnjë lloj problemi, në kuptimin mos ndjesh në subkonsciencën tënde, asnjë lloj inferioriteti, asnjë lloj paragjykimi, asnjë lloj sepse. Me dorëzimin e shpirtit tënd te Krishti, ka vdekur gjithçka që i përkiste së shkuarës, tashmë në Krishtin, nuk ka, si tha Zoti, as grek, as juden, as një lloj race, nuk ka dallim race. Nëse ti mendon që po të paragjykojnë, është në ty kjo gjë. Sepse një krishter, një njeri në besim, nuk paragjykon, jemi të gjithë njësoj, jemi të gjithë të ndriçuar me dritën e Zotit. Prandaj, thuaj vetes tënde sot, në emër të Jezus Krishtit, çfarë do lloj mendimi, paragjykimi që un kam për veten time, çfarë do lloj smire e trashëguar nga Kaini, unë e shkatërroj sot në emër të Jezusit. Unë jam i ose e barabart mes të barabartëve, sepse Jezusi në krysh vdish edhe për mëkatin e Evës, edhe për mëkatin e Kainit, edhe për mëkatin e të gjithëve. E të gjithëve, nëse nuk e ke bërë këtë gjë, bëje, pastrohu, lind në Krishtin. Lind në Krishtin, sepse kush ka lindur në frym dhe në të vërtet, nuk mund të gaboj dhe nuk mund të mëkatoj më. Amen? Amen, amen, amen. Haleluja më të bruna, ti a ke lënë jetën tënde Zotit. Dhe mos keni dhe mos le, ju mos u merrni fare sepse është Zoti që është mburoja juaj, është Zoti që është mburoja jon. Jemi të gjithë të barabartë në Krishtin. Nuk ka më i mirë më i keq. Ka njerëz që janë më të prirur në një dhunti dhe jo njerëz. Gjymtyr që janë caktuar për një detyrë dhe gjymtyrë të tjera që janë caktuar për një detyrë tjetër. Nëse njëra apo njëri e ka më të mpret të arsyetuarin, Zoti ka dhënë këtë dhunti, dikush tjetër ka më të mpret urtësinë. Dikush tjetër është bën diçka tjetër, mund të bëjë një ja këto fotografit, fjalët i bën është shumë i zonja ose i zonja. I Zoti ose e zonja për të bërë për të bërë fjalët e Zotit me figurat, për çfarë shohim këto që bëhen në me Photoshop, me këto programe, për të bërë një film, për të bërë një shkrim, për të menaxhuar një faqe, domethënë gjithë secili ka një detyrë. Nëse jemi në një grup lutjesh, njëra ka aftësi për të zbuluar, ka dhunti për të zbuluar se për çfarë duhet të lutemi për pjesëtarët e grupit. Tjetra ka një zemër lutëse dhe shumë pranë Zotit, edhe ajo ka qejf të lutet. Tjetra ka çfarë mund të ketë profetizimin për shembull. Ajo mendon se çfarë i duhet grupit për të studuar javën tjetër. Se cili ka një detyrë, dhe nëse ka një detyrë, ka një dhunti specifike që Zoti i ka dhënë. Edhe ne duhet i respektojmë këto dhunti, sepse prandaj është i bukur tempulli i Zotit, sepse gjymtyr të ndryshme, tipare të ndryshme, i shërben një trupit të vetëm. Ajo që unë kam thënë nuk mund të
duhet të duam shumë njëri tjetrin dhe është budallale këtë mendosh që Dora i shkul flokët vetë së vet. Ëh, është diçka nga djalli, nëse ti e mendon këtë gjë që ky ose kjo dëshiron të më bëj keq, kjo është prej djallit. Largoje. Largoje sepse është shumë keq me mendu kështu. Është shumë keq, por disa jemi gjithë të pjesë të njëjtit trup. Thjesht duhet të dim të bëjmë rolet tona. Mu të largojmë tani? Amen. Amen, ju tua shumë. Më vjen shumë keq sepse më marrën edhe në telefon që duhet të shkoj tani atje. Ju bekoj fort në emër të Jezus Krishtit. Besoj që mesazhin e keni marrë. Të gjithë. Shikojmë të mëkurën në orën 4. Mos harroni të adhuroni Zotin. Dhe po ju alama ne tani, të hapni në YouTube psalmi 91, sepse ju mund të bëni gjithçka, kur ndodheni në strehën e Perëndisë dhe ju nuk do të keni asnjë frikë. Edhe një gjë tjetër që kam dashur ta them prej kohësh, për sa i përket frikës, të gjithë e dim që fjala frikë përmendet 600 herë kursuar në Bibël, fix, sa është 600 herë. Edhe nuk duhet të kemi frikë. Asnjë frikë. Por ama, kam vënë re që shumë herë, shumë motra, shumë vëllezër, kur lutem për dikë, gjaku i Krishtin mbroj për mua, gjaku i Krishtin, po i kushtoj më shumë rëndësi kësaj pjese, do më thëmë, po i kushtoj më rëndësi, do thot që e kemi frikë. Jo, në emër të Jezusit, nësë kemi asnjë frikë. Ne lutemi dhe themi, në emër të Jezus Krishtit, nëse personi për të cilin po lutemi është i Krishter dhe na ka kërkuar vetë të lutemi, kështu thuhet në Bibël, nëse ai na kërku, ai ose ajo e kanë kërkuar vetë që ne të lutemi për të, atëherë ne lutemi pa asnjë të voglën frikë, sepse nëse ne jetojmë në një jetë të perëndishme, nëse ne lutemi për veten tonë, asgjë nuk vjen tek ne. Ne po lutemi në emër të Jezusit. Ne themi Perëndin, në emër të Jezus Krishtit, unë vi për para teja, bëj o atin që janë në qiell, do më thonë se i përfshi të gjithë, fa na i fa ne fa e tona, qëfar do që mund të kesh bërë, që mendoj që nëse janë në Krishtit, nuk mendoj që e bërë, por ja, themi o atin që janë në qiell, Perëndin, unë shpallë gjakun e Krishtit, edhe tashmë lutem. Por jo me ka shumë, kam frikë, nuk e di ato të lutem, se kujtesa, e more pazmorën e drejtësisë? E si me marë pazmorën e drejtësisë, nëse ti gjithë ditën ke bërë pa drejtësi, dhe nëse ti e duke jetuar një jetë të pa drejtë, si do e marësh pazmorën e drejtësisë? Nuk e kuptoj. Ti ke pranu Jezus Krishtin, dhe ti sërish shkon merresh me intriga, nuk e di çfarë, sërish në zemrën tënde e ke smirë, sërish në zemrën tënde mendon që shiko, se e ka bërë këtë gjë për mua, sepse nuk i pëlqen që unë po bëj këto gjëra, duhet të vdesin, nuk duhet të ekzistojnë më. Jetoj një jetë të drejtë, mendo pozitivisht, mendo që unë jam një bi e çmuar e Perëndis, jam një e zgjedhur, dhe duhet të jem e denjë për të qëndruar në mbretërin e qiellit. Do të jem unë që një ditë do të shikoj ëngjëjt, por ne në jetën e përditshme themi që ëngjëjt janë kaq të mirë. Pra, duhet të jesh ose ti, ose unë, të gjithë po i drejtohem, duhet të jemi më të mirë se ëngjëjt. Të kemi dashurinë të vërtetë brenda vetes. Dashuria është mbi gjithçka, dashuri të vërtet. Është e kohë që ti thuash një person, unë të dua shumë se ti e motra ime, unë të dua shumë se ti e vëlla im, po ta bëj një të keqja. Dhe të kesh tjera gjëra në zemër. Nuk të duhet ajo lloj dashurie. Nuk të duhet një lloj dashurie kur nuk është dashuri, unë të dua shumë, por të bëj këtë, kjo nuk është dashuri. Të duash me në frym dhe në të vërtet. Kur unë them që dua të vi në konferencë, por është e pa mundur, sepse vetëm burri punon ende,
Edhe dua të vi të takoj të gjithave. Të gjithave, pas një përjashtim. Sepse jemi pjesë e të njëjtit tru. Edhe këtë, jo, po do vish për Zotin, jo, edhe për ty, sepse Zoti ka parë që ti ke një zemër të përëndishme dhe të ka dhënë këtë detyrë. Sigurisht që dua të shkoj edhe për motër Alketën, edhe për motër Elvirën, edhe për motër Dilën, edhe për vëllai Visin, edhe për motër Elametën, edhe për motër Gentën, edhe për motër Jonida, Baboçi, dua që të motër Gjevahiren, vëlla për Parimin, dua që të vi, dua që të takohemi, të jemi së bashku në kënaqësinë e prezencës së Zotit. Duhet të duam, të duam me të vërtetë. Në rregull? Jemi bitë e Perëndisë. Jemi pjesë e të njëjtit trup, nuk po e them e së njëjtës familje, por e të njëjtit trup. Duhet ta duam njëri tjetrin. Bëni më shumë empathy, ose t'ja them shumë, mendoni sikur t'ja të ma bënte mua dikush këtë gjë. Pra, mos i bëni keq kur askujt. Asnjëherë, mendo, po sikur të ma bëni mua. Si do të ndjehesha unë? E aq më keq, se s'po flitet thjesht për nuk e di, për shenjë njerëzore, kur një njeri është me Zotin, është i perëndishëm, në të ndodhet Perëndia dhe çdo ne të gjithë themi që çdo gjë të keqe që ti po më bën mua, ja ke bërë Zotit. Okej? Okay? Po flas kryesisht për besimtarët. Dhe jo besimtarët duhet ati që ne jemi dashuri, jemi kaq të mirë, jemi të perëndishëm, sepse qëndrojmë mbi angjëjt, qëndrojmë më lartë se angjëjt. Po, dhe amen, sepse Zotin në ka caktuar që një dit, dhe ajo dit po vjen së shpejti, mbretëria e qiellit është duke ardhur. Ne do të gjykojmë angjëjt, imagjinoni. Imaginoni që farloj dhe tyre kemi. Mereni këtë gjë në zemër, mereni këtë gjë, nuk ne këtu së bashku, nuk kemi duke bërë teatr, nuk kemi duke bërë aktrime, nuk kemi duke bërë sa orë atorike jam unë apo jo, po flasim për një të vërtet që të gjithë do të apërjetojmë. Le të jemi në këtë garë, si që është një garë, le të jemi në këtë garë me zemër, me sinqeritet, me Krishtin brenda vetes që na forcon. Dhe le të jemi të përzihedhur. Le të shkojmë për të përqafuar atë margaritarin që Zoti na ka thënë për mbretërinë e qiellve që është një margaritar. Okej? Okay? Amen. Amen, amen, amen. Amen. Ju përqafoj, ju bekoj. Ju dua shumë bekime. Në emër të Jezusit, se të shikojmë të mëkurat. Do shta kur të jem nga konferenca, mund të bëjnë do një fotografi, ndo i gjë tani. Bye bye.